Laser e Motra, ditemi, do të rëfej një të fshe, shokët e mi të udhës e të halëve, ata që janë këtu, e ata që si kemi pranë, të më falin. E rua një në zëmër këtë të fshet, jo për vete, po që t'ju atrego një juve sot këtu, në këtë ditë të shënuar, dhe jashmë mundonte. Ato të rrinin val të ngrinin flamurin në 28 nëntor, ju do të pyesni zhbëri 28-a, zhbëri 30-a. Por Lezër dhe Motra shqiptar, në një ditë të tillë, në 28 nëntor, të motit 1423, Skënderbeu ngriti në kruj flamurin e Shqipëris, këtë flamur! Këtë Lezër shqiptar është nëntori i dytë i Shqipëris, qofti bekuar për jetë!